Patinazhi i cili tash e 3 muaj është vendosur në qendër të Tetovës vazhdon të mos jetë funksional. Qytetarët e Tetovës, për dallim nga ato të Gostivarit dhe disa qyteteve tjera, nuk patën fatin që të shfrytëzojnë këtë mundësi. Ndërkaq, drejtori i Agjencionit për Rini dhe Sport tha se Komuna e Tetovës është dashur të sanoj dëmtimet që janë bërë nga qytetarët e pandërgjeshëm dhe e njëjta të vihet në funksion. Por sot e kësaj dite e njëjta vazhdon të mos jetë funksional. Tetovarët nuk kishin fatin që të shfrytëzojnë këtë risi në qytetin e tyre sepse e njëjta u dëmtua ende para se të vihet në funksion. Edhe pse drejtori i Agjencionit për Rini dhe Sport Darko Kaevski javën që shkoi tha se me komunën kanë folur për të rregulluar dëmtimet që u bën patinazhit, por si duket, kjo nuk ka gjasa që të shfrytëzohet këtë vit, kështu ka deklaruar kryetaria e komunës së Tetovës Teuta Arifi, e cila tha se për shkak të kushteve klimatike nuk do të mund që të funksionojë patinazhi. Sigurisht që do të riparohet, por me qenë se koha nuk na premton se do mund të përdoret, normalisht na vjen shumë keq për faktin se gjërat e mira i shqetësojnë njerëzit. Ndonjëherë ata duhet të mësohen me gjërat e mira dhe gjërat e mira mund të ndodhin, kështu që ne do ta rregullojmë. E dimrin e ardhshëm mund të kemi më shumë fat që të përdoret, tha Arifi. Ndërkaq që drejtori i Agjencisë për Rini dhe Sport Darko Kaevski theksoi se shesh patinazhin në Tetov, i cili u dorëzua komunës, por nuk ishte vënë në funksion për shkak të dëmtimit në ditët në vijim do të riparohet. Gjatë festave të vitit të ri, shesh patinazhi u dëmtua. Është përgjegjësi e komunës që të ruaj dhe të ruaj rendin përveç shesh patinazhin. Përveç kësaj, ne po flasim me kryetaren e komunës dhe dëmi i bërë do të plotësohet dhe ata do të jenë në gjendje të shijojnë përfitimet e sheshit në ditët e ardhshme, tha Kaevski. Në fund të dhjetorit, shesh patinazhi filloi të instalohet dhe në natën e vitit të ri, një pjesë e gardhit të aluminit u doq. Instalimi i patinazheve të parafabrikuara sportive është një projekt i zbatuar nga Agjencia për Rini dhe Sport. Tetova është një nga qytetet e planifikuara për ngritjen ose instalimin e një patinazhi që arrin vlerën e 14 milion denarëve.